Natriumi dhe klori na shërben si katalizator për të përshpejtuar qarkullimin e gjakut këtu. Atëherë mund të grijim për shembull një qep, një patate, të hedhim një lugë çaj me kripë, e përdorim shpejt e shpejt, e veshim tek gjuri dhe mund ta mbajmë 3-4 orë. E gjë ndërkohë na ndihmon dhe me maskat që na ka sugjeruar doktori apo trajtimet bimore të shkruara në ekran për t'i kaluar dhe për t'i mbajtur shënim, pse jo, fotografojeni në ekran, e keni më kollaj për ta kuptuar mirë maskën dhe trajtimin bimor. Më thuaj edhe një trajtim tjetër, doktor, se dua të kemi edhe një komunikim me qytetarët. Një trajtim që neve kemi për shembull pas shumë rezultat është kjo. Mund të marrim për shembull, ja, të hedhim 50-60 ml uthumore, pak krip të zez, uj aftësisht 50 ml, 40, të dominoj uthulla, lagim një garzë dhe këtë garzën ja mbështjellim këmbës. E mbajmë 2-3 orë. Ndjen një qetësi, ndjen një relaksim, kjo mund të mbahet, për shembull, 2-3 orë, mund të vihet një ose dy herë në ditë, kjo lufton shumë e mirë edhe për variqet. Edhe për variqet, pra, por edhe për me këto maska, për shembull, ose edhe me të tjera, sidomos nga shkaku i smundjes, ne mund të themi që njeriu